E, Zot na ruj, Zot na ruj. Elon Musk, o gjeni i njerëzimit. Pa, si the? Nuk më shef? Pa i shef gjithë botën më prane, si s'më shef mu. A i kam futun i pari që kam fut Starlinket në për gjithë Europën. Je burri madh, shikoj ça mrekullie këto dy Cybertruck, janë të parat që kanë ardhë në Shqipëri, është një mrekulli. Tashti, miqtë e mi, më lejoni t'i jap një këshillë atij burrit madh, do thoni ju kush jam unë. Unë i peshkatar jam. Elon Musk, të lutem, ty, gjeni i këtij njerëzimit, të ka pru Zoti n'tokë për me na çu në Mars. Ndërsa presidentin Trump e ka pru Zoti në tokë për me kthy njerëzimin në normalitet. Ju lutem, jeni dy burrat më të mëdhenj të njerëzimit. Dhe për biznesin tat, nuk mund ta pushtosh ti, nuk mund ta pushtosh ti me Cybertruckun tënd të gjithë botën, pa pas në timon atë burrë të madh të njerëzimit, presidentin Trump. Kështu që ju lutem shumë. Nga që jemi edhe veni më pro-amerikan në botë, amon e bashkohuni ju dy. Amon më se ne kemi dhe i fjalë. Amon më pajtohuni ju dy se ne jemi gati të rrimë edhe pa bukë. Ej, e thash bukur? Ha? Pajtohuni. Pajtohuni për të mirën e njerëzimit. Dhe Elon Musk, të presim në Shqipëri, në këtë vend të mrekullueshëm që kur të vish do dashurohesh. Mos haro, të presim. Respekte.